Një emër i ri ka hyrë në shtëpinë e Big Brother VIP Albania 5, duke sjellë një frymë të re dhe një energji të papritur në këtë edicion të njohur të spektaklit, i cili tashmë ka tërhequr vëmendjen e publikut me ngjarje të shumta dhe dinamika të forta mes banorëve. Bëhet fjalë për DJ Gimbo, i cili zyrtarisht është bërë pjesë e garës për çmimin e madh, duke u bashkuar me banorët e tjerë dhe duke premtuar të sjellë energji dhe dinamizëm të veçantë. Prezenca e tij pritet të sjellë jo vetëm muzikë dhe argëtim, por edhe strategji dhe lidhje interesante me konkurrentët, duke ndikuar në mënyrë të drejtpërdrejtë në zhvillimin e lojës dhe marrëdhënieve brenda shtëpisë. DJ Gimbo nuk është një emër i panjohur për fansat e Big Brother VIP Albania, pasi ai ka punuar më parë si DJ personal i fituesit të edicionit të kaluar, Gjestit. Kjo eksperiencë e afërt me një fitues të Big Brother VIP Albania e vendos atë në një pozicion unik, ku jo vetëm që njeh ritmet e lojës brenda shtëpisë, por gjithashtu ka një kuptim të thellë të strategjive që mund të sjellin sukses. Publiku tashmë është kurioz të shohë se si do të ndërveprojë ai me banorët e tjerë dhe në çfarë mënyre do të ndikojë në dinamikën e brendshme të shtëpisë. Me hyrjen e tij, shtëpia e Big Brother VIP Albania 5 duket se po përgatitet për momente të forta emocionale, përplasje të paparashikueshme dhe lidhje të reja që mund të ndryshojnë rrjedhën e lojës. DJ Gimbo sjell një kombinim të veçantë të përvojës profesionale, karizmës së tij të veçantë dhe aftësive muzikore, që jo vetëm do të argëtojë publikun, por gjithashtu mund të bëjë diferencën mes lojës dhe lojtarëve të tjerë. Analistët dhe fansat e spektaklit parashikojnë se hyrja e tij mund të krijojë aleanca të reja, rivalitete të forta dhe momente të paparashikueshme që do të mbajnë audiencën të mbërthyer pas ekranit. Për DJ Gimbo, sfida është e dyfishtë, jo vetëm të shquhet brenda shtëpisë, por edhe të fitojë zemrat e publikut dhe të tregojë se mund të bëhet një nga konkurrentët më të fortë të këtij edicioni. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziles që të informoheni për videot më të reja.